Horoskopi kines për ditën e diel 13 tetor. Miu, andihet sikur jeta po ecën shumë shpejt. Ju nuk jeni ndalur të admironi përparimin tuaj për një kohë, apo jeni duke u përfshirë nga ritmi. Sigurohuni që të ngadalësoni sa duhet për të shijuar argëtimin. Bualli, jeni të tërhequr nga dikush ose diçka që në mënyrë të pashmangshme do t'ju zhgënjej. Dilni jashtë sa të mundeni, takoni me miq, që kjo nuk do të thotë se nuk mund ta gjeni atë që kërkoni, por është në një vend tjetër nga sa ju e imagjinoni, pra nuk është ajo që jeni duke pritur. Tigri, mos e merr fajin përsipër kur nuk ke faj. Mund të jetë fisnike të pranosh përgjegjësinë për të ruajtur paqen, por mos ekzageroni. Gatishmëria juaj për të kënaqur të tjerët mund të bëjë që të tjerët të përfitojnë nga ju dhe të besojnë se është vërtet faji juaj. Lepuri, ajo që duket tërheqëse dhe intriguese sepse është ndryshe, në fakt mund të jetë e dëmshme për ju. Kujdes nga idolizimi ose idealizimi i gjërave ose njerëzve vetëm sepse janë të huaj për ju, pra sepse nuk i njihni mirë. Dragoi, dëshironi të ikni sepse keni nevojë për pushime apo doni të shpëtoni realitetit. Kjo është mirë, por sigurohuni që të mos shmangni çështje të rëndësishme. Ato aty do të jenë akoma edhe kur të ktheheni nga kjo ikje. Gjarpri, mos krijoni drama aty ku nuk duhet të jetë dhe ku nuk ka. Ju mund të ndiheni të justifikuar të flisni për dikë në mënyrë të keqe ose të ankoheni për jetën tuaj, por ankesat e tepërta mund të reflektojnë keq tek ju. Kali, a je duke ekzageruar pak? Pra është ajo shprehja një mal nga një kodër mole, është në rregull të mërzitesh, por shikon nga afër për të siguruar që në fakt nuk po krijon një dramë nga hiçi. Ju keni gjëra më të mira për të bërë me kohën tuaj. Dhia, fuqia juaj e yjeve është verbuese, por mos haroni të qëndroni të vendosur. Shfaqja mund të jetë argëtuese, por mund të tjetërsoj disa njerëz nëse çoni shumë larg. Prisni për çështje praktike si buxhetet dhe faturat. Majmuni, ajo që duket kaq e thjeshtë në sy tuaj mund të jetë në fakt një iluzion. Prandaj, tërhiqeni atë perden, sigurohuni që po i shihni gjërat ashtu siç janë në të vërtetë. Dhe pastaj aksionet për këtë mund të jenë të larta. Gjeli, është më mirë të fokusoheni te shtëpia dhe familja sesa të shqetësoheni për bezdi të vogla në punë. Bëjeni të ditur se jeni aty për dikë që ka vërtet nevojë për ju tani. Favori do t'ju kthehet. Qeni, është koha të ndaloni së foluri për atë ide dhe thjesht ta bëni atë. Nuk do të arrini larg duke fantazuar. Bëni përpjekje dhe shfrytëzoni një shans. Asnjëherë nuk e dini se çfarë mund të ndodhë dhe mund të jetë vërtet e mrekullueshme. Derri, nuk bëhet gjithmonë fjalë për ty. Ndoshta nuk ka të bëjë fare me ju sot. Bëni përpjekje për të qenë një lojtar ekipi. Bashkëpunimi juaj është i nevojshëm tani, kështu që ngrihuni dhe provoni se çfarë mund të bëni.